Në prak të fesave të fund vitit, kretari bashkisë të tiranës Arion Veliaj dhe myftiu i tiranës Lauren Luli shërbyen këtë të premë të drekën për njerëzit në nevojë në qendrën komunitare të qëndrojmë së bashku në kombinat. Në ditët e pandemis, kishim nevoj për doktor, për mjek, për, di... për specialist që shkonin infermier deri në fshatin më fundor. Dhe Laureni është për mua një mik, një shok, një vla, joj ditëve të bukra, ku ne sigurisht nuk hezitojmë të themi njëri tjetër gëzuar vitin e ri, gëzuar Bajramin, agjërim të let, po ky është një shok për ditët e mia të vështira. Krye bashkja ku u bëri thirje qytetarve të tiranës që të kontribuojnë sa munden për të bërë të lumëtur personat në nevoj. Kemi përgatitur mira pako për fmijet në nevoj, duham që në të gjithë qëndrat sociale në të festojnë festat si që po bëjmë sot, po duhet i bëjnë një thirje dhe atyre që nga dëgjojnë, që nga ndjekin, që ndoshta i kanë në regull punët, i ka bekuar Allahu, i ka bekuar Zoti me të mira, me të mira materiale që ndoshta ju dalin po dhe ju teprojnë. Nëse janë të kjo kategori, ata e din vet kush është në nevojë ke pallati tyre. Të kush është me aftësi ndryshe? Kush është ndoshta një emigrant që sa na ka ardhur në Tiranë dhe ka nevojë për solidaritet dhe për ndihmë. Erion Velia i kërkoi më shumë solidaritet dhe dashuri në këtë ditë festive.